Për paranisje së seancës plenare e këtë të njëjtë, pensionist dhe minator janë ngritur në protest para kuvendit duke kërkuar rritjen e pensioneve dhe miratimin e statusit të minatorit. Neve jemi shtresa me i voqur, ishi minatorët të parë, ishi pilotat, pasaj vinin oficerat. Ata e kanë marrë statusin, marrë nga 700.000, neve marrëm 170.000, por nuk është turp kjo. Miratojni statusin se neve nuk do t'alem. Neve do protestojmë javë për javë. Gjesa të vdesim. Zotërin politikan, ne sot duam të miratojni statusin. Në bledh 12.000 firma dhe ka zënë pluhur në sitare tuaja. Tjeri sot jemi gjallë, ne do të kërkojmë miratimin e statusit të minatorit. Kemi një pension që është rrafë. Edhe unë që kam punuar në energjetik, kam një pension që nuk përballoj dot jetesën. Presim nga fëmijët tanë. Juve duhet erë në parti i prit statusin këtyre minatorve. Ne marrim vetëm me dorinat e këtyre deputetëve, zotëri minatorë. Vetëm me dorinat, sepse hakun s'ta japin. Duam drejtësi, duam statusin. Po shoqëtë kur? Protesta është shoqëruar me tensione dhe përplasje mes pensionistëve dhe policisë, teksa disa prej të moshuarve nuk janë ndier mirë nga ana shëndetësore. Pensionistët dhe ish minatorët shprehen se do të protestojnë pandërprerje deri në miratimin e statusit të minatorit dhe rritjen e pensioneve.